Qeveria në Shqipëri është furnizuesja kryesore e Parlamentit me projekt ligje për të diskutuar e miratuar. Në raportin e punës të publikuar së fundmi nga ky institucion për vitin 2024, rezulton se nga muaj janar deri në muajin korrik, qeveria ka depozituar 67 projekt ligje, ndërsa nga deputetet e majorancës 13 nisma, akoma më pak nga deputetet e opozitës me vetëm 9 projekt ligje. Edhe më i rënd është bilanci në ligjet që janë miratuar, 81 drafte ligjore të qeverisë, 10 nisma të deputetëve të Partisë Socialiste dhe vetëm 2 nisma të opozitës. Drejtori ekzekutiv i qendresa qytetare Rigel Xhemollari e sheh këtë si një tjetërsim të rolit të parlamentit. Kemi një parlament i cili dal nga dal dhe dita ditës e ka humbur funksionin e tij legjislativ dhe është ndërruar në një parlament i cili është noter i qeverisë, i vendimeve të qeverisë, i klientëve të qeverisë, është një parlament avokat i ministrave dhe klientëve të ministrave, pasi në këtë harkor ose në këtë legjislaturë ka ngritur komisione dhe nën komisione të cilat synojnë të kufizojnë punën e atyre organeve të cilat hetojnë jo vetëm vetë parlamentin, si KLSH-ja, SPAK-u, po hetojnë ministrat e qeverisë. Votimet kolektive të deputetëve, sipas Xhemullarit, burojnë nga autokracia e subjekteve politike. Kemi edhe parti politike, të cilat, siç e tha dhe ju, janë parti autokratike, të cilat drejtohen nga individ dhe jo nga struktura, dhe partitë që drejtohen nga individ dirigjojnë edhe deputetët, të cilat ato i futin në listat e tyre parlamentare. Deputetët e listave janë të projektuar për të miratuar ato që i sjell kryetari i partisë, i cili në njërin rast është kryetari i qeverisë, pra kryeministër, në tjetrin rast është kryetari i opozitës. Sipas Xhemullarit, dy nismat e fundit të parlamentit për ngritjen e komisionit të posaçëm antikorrupsion dhe për nën komisionin për kontrollin e KLSH-s, nisë me deputetin Shalsi, ka shqetësuar edhe partnerën ndërkombëtar.